Izraeli ka paralajmëruar civilët në Gaza që të largohen nga jugu në prag të ofensivës tokësore. Urdhri i evakuimit prek thuajse gjysmën e popullsisë prej 2.3 milion njerëz të territorit palestinez. Gaza është bombarduar pa pushim që prej së shtunës së kaluar kur Hamas kreu sulmin e saj brutal. Izraeli deklaron se synon të shkatëroj kapacitetet ushtarake të lëvizjes islamike dhe se nuk po godet civilët, por OKB thot se qytetarët e thjesht do të preken gjithsesi nga luftimet. Nuk ka vend të sigurt në Gaza, nuk ka asnjë centimetër imun ku njerëzit mund të ndjehen të sigurt. Gaza është e gjitha ekspozuar dhe sikur se e thash më herët, nuk ka infrastrukturën për përmbushjen e nevojave bazë. Teksa banorët e Gazës bëhen gati për operacionin toksor, Hamasu ka bërë thirrje atyre që të injorojnë urdhrat e Izraelit për t'u larguar dhe të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Situata e qytetarëve në Gaza është edhe më e rëndë, pasi nuk mund të kalojnë kufirin për në Egjipt.